Procedura është parandalimi, parandalimi, parandalimi i abuzimit, i vjedhjes, i korrupsionit. Me gjeni një rast vetëm që të këtë bëjë një parandalim, një minister, një drejtori përgjithshëm, një kryetar bashkie, apo një qeveri. Ma gjeni më një rast vetëm. Kjo është procedura të cilët duhet të ekzistojë. Sa për drejtsinë që flitet këtu, sa për drejtsinë që flitet këtu, tani, kush i ka mbrëmur njerëzit e morë? Kunetër, xhazallar, miq, bashkëpunëtor, drejtor, deputet, kryetar bashkie, ministra, që pritet të tjerë. I keni ju, po i kemi ne. Por atëherë drejtësia, ne me që ne drejtësinë kemi sulmuar, siç thoni ju, e mbyllur. Tani çfarë procedure është kjo? Por kjo procedura. Ky është fjalim. Kjo procedura, procedura jo. Procedura i referohet neneve të rregullore. S'ka pëlqen ty kryetar, më fal, nuk të pëlqen. Po jam apo ta them? Jo, jo. Po ta them pra. Ju lutem. Po jo pra të themi këtë gjë. Ne jemi për të pëlqyer njëri tjetrin, por jemi për të respektuar rregullore. Me që drejtësinë, me që drejtësinë që ka ca burra të mira ndaj edhe që ka qenë edhe prokuror edhe unë që di 15 vite, edhe ne nuk e duam drejtësinë, me që ju thoni që se duam drejtësinë, opozita. Po atëherë kjo drejtësi, po pse s'ka kërkë nga opozita? A ka hajdu nga opozita? Atëherë këtu po ne ta ndërpres fjalën, nuk është procedurë. Interpelancë me ministrin e shëndetësisë dhe mbrojtjes